Mirëmbrëma shikues të dashur, mirë se po takohemi në emisionin Një Natë në TVN, bashkë me mua Margaretën, me bendin ton të bukur, gjithmonë të buzëqeshur. Mirëmbrëma bende. Unë uroj që keni kalu një weekend shumë të mirë, edhe kjo javë ka me qenë po aq e mirë, edhe ju e lodhshme, sa më pak e lodhshme, pasi që sot është e hone, edhe po shfrytëzoj rastin me uru Pashkët gjithë besimtarëve katolik, urime, shëndet, po aq e mirësi në familjet e gjithë juve. Ne po vazhdojmë emisionin me urime, qështojmë e gzime, me energji shumë të mirë, si gjithmonë që e si edhe emisionin Një Natë, edhe pa humbur kohë, pak, a më shumë pak, thash e thëme. Këto na interesojnë zakonisht, që kanë bo yjet tanë, që kanë bo krejt të ftyra publike, për më shumë detaje po ndjekim storjen në vazhdim, edhe më pas do kthehemi përsëri në studio me storjen e radhës. Këngëtarja dhe ishmisi Morena Taraku pas një pauze në mediat roz, këtë fundjavë tërhoqi vëmendjen me disa imazhe atraktive. Këngëtarja që së fundmi ka festuar ditëlindjen e 30, për momentin po shijon pushimet në Dubai. U fale, u përfal për një shtatzani të mundshme të Vivian, çifti Getinjo Vivian u komentuan për një ndarje, por që rezultoi e pavërtet. E më pas u fale edhe që Vivian është shtatzan, e që kjo e fundit e ka mohuar një gjë të tillë. Ndër personazhet më të komentuara në mediat roz, tani është banorja e Big Brother VIP, Efi. Kjo e fundit pas daljes e saj nga shtëpia, përveç mbështetjes e vëmendjes ju ofrua edhe një bashkëpunim me reperin Mozik. E pas rihyrjes së Efit në shtëpi, përkraja e reperit nuk ishte si të mungonte. Meriton për krajin tim dhe të se cilit nga ne, ka shkruar reperi mbi postimin e ti në Instastory. Një nga çiftet më të komentuara kanë qenë Blero dhe Afrona Dika, dyshja e kurorzuan dashurinë në shtator të 2019-s, e më pas bëri bujt gjithandej ndarja e tyre. E pas kësaj pati shumë aludime se Afrona Dika ka nisur një lidhje të re, e që së fundmi ajo e ka konfirmuar këtë gjë. Jemi rikthyer në studio, tash është koha për një sorje të radhës. E kësaj here ju e dini që gjithmonë ne shkojmë shtëpinë e dikujt. Përpos që i thrasim të ftuarit në shtëpinë tonë, zakonisht bëjmë edhe vizita e këtë gjë e bën zakonisht Valerina. Kësaj here bëhet fjalë për një aktore e për më shumë detaje po e ndjekim storjen në vazhdim. Përshëndetje. Mirë se keni ardhë. Mirë se gjatë. Urnoheni. Shqyqër që erdhët me këtë rast të më shtitë edhe me fshi shpinë. Si jam kogja e mirë, veç ma e mirë jo më kuzhinë. Edhe punë të shpisi bëj shumë, po ma shumë në kuzhinë jam kështu ma... Jam shumë passion mas kuzhinë. Bëj gjithë shka, po në shta pitet i bëj shumë mirë. Po kryesisht krej që ka bëj edhe e di që edhe shoqët e mija. Gjithë mu thojnë po vina të të vish me hangër, shumë ka gjemë. Bëj gjithë shka, shumë me kompasion kuzhinë. Për një me nervoz buna shumë rallë, rallë më do të mu bu nervoz, po nervoz më bujnë detalet, zakonir detalet e vogla më bujnë shumë nervoz. Për shambull, s'podi zakonisht me djem buna shumë nervoz për do detalet vogla, se pa përgjithsia më bujnë shumë nervoz. Për shambull, pse mere që të sen edhe leje që të për kabenin, nuk e lojmë te për më bojnë nervoz, ma shumë se ku me di qka tjetër me bo. A dhe në bojnë nervoz që të njerës për shambull që e lojnë, ose vanon të kem, ose e len një pun, ose thot, ko me përfundune që të punës tani nuk i kryjnë, a dhe veç që të sen e më bojnë te për nervoz. A kështu përgjithsi për shambull me bërty dikush, a ku me di qa më bojnë, nuk është që më bojnë nervoz. Jam kështu tep shumë i qetë dhe kom tepër shumë durim. Nështë edhe që jam demë në rëskapë, kom tepër durim,
Po, qëtu detalet e vogla, shumë që janë vogla, më bojnë shumë nervoz. Kam dy djem, princin edhe arin. Princi është i madhe, ari i vogli, jetoj me djem. Janë, pomenoj tash, nuk thëm se zakonisht kur dalin intervista në bëja i kare që thonë fej, du shumë fëminet, fëmin teme du pa mas, normal që i du. Pomenoj janë të mirë, janë të urt, janë ngojnë, edhe unë jetoj me ta, kujdesna për ta. Janë fëmi për një me të mirë, edhe nështa dhe që janë djemë, mena janë shumë të lidhë me mu, edhe mundona më të mirën për ta me bo. Ari, vogli, ka është shumë i talentum, ka talent, shoh shumë talent të ai, ka edhe talent për aktrim, po ka edhe në muzikë, në valzim, unë për ndryshe du valzimin ekstrem shumë. Edhe vazhdimisht shuaj muzikë, do më thonë edhe cej, valzoj edhe në shpe. Shumë bile njëherë, ka njëherë me këtu me dëgjoj se më vesh, edhe shpesh Ari më thot lutë na ma më heke se futo kërë si budal të këci, na se një na muzikën. Edhe zakonisht valzoj me to edhe në shpe, edhe ka talent për muzikë, për menoj që edhe për aktrim. E princi jo, princi është krejt tjetër tip, ai është ma shumë ka teknologjia, ka është ma shumë i orientum tjetër ka, po ari po. Klumë të rëmbojnë shumë sene, normalisht, puna, fëmijët e mi, shoqënia, kam menoj që kam shoqëni të mirë, kam disa persona që i një me vite, shumë me vite tona, edhe të me thonë kur dalim, më abeti, bojnë shumë të lumëtër, të me thonë, shumë nështë ta kështu me i thonë një në gjanat vogla, po për mu kanë rëndësi shumë, të me thonë një më abet me një shoqe, një dalë, një diqka më bënë mundi shumë mirë, përveç muzikës që thash. Muzika është, shpeshëm ka ndodhë dhe në kërë, me më pa njerëzit edhe me më thirë, me tonë që shë këllëshu zonin 7 gjysë më njëzë, ka që shumë më në kërë. Po e kam shumë energjit mirë, shumë vibe, nuk e di, shumë njëna mirë me më gu muzikë. Edhe normalisht se cili sukses, se cila punë më bënë mundi mirë. Më ndeje dhe komentet e njerëzve që më shkrujnë, që më takojnë në rrugë. Shumë është një farë energjie e mirë, unë nuk pritaj, flasë me gjithë kanë. Mënoj, ka ndodhë dhe komponu dhe ma iret edhe me punat të ndryshme, do më thonë jo, veç profesion të amin. Edhe më ka ra me u taku gjithmonë me lojt të ndryshme të njerëzve edhe nuk e kam problemë. Shpeshë më thojnë adhe nuk shumë je hapën, për një me jam e hapën, nuk është që po e thamë, po për një me jam shumë e hapën me njerës, nuk e kam problem, edhe gjdo mua pe, gjdo detalj më banë shumë të lundur. Jam shumë detaliste, të qyshë, këshyri shumë, edhe gjithë shka shumë sene, ka njerë shumë vogla, fascinojnë. Ka pas pishmane, normalisht që nështa kështu në profesion nuk më ka ndodhë, gjithmonë qatë pun që e ko marë, ku më bu me shumë qepë. Pishmane, nështa kom pas një organizatë humanitare dhe dhe vite kom majtë atë organizatë. Edhe aty kom një vetën mas mirë në botë. E kom japë maksimumin temë, dhe më thonë, kom punu me këtë Kosovën, me shumë familjet, kryesisht nënat vetme, që i kom përkra pa masë, kom bërë shumë kampanjat ndryshme,
kur e kom pas organizatën që, që të sene kursi kom dha një intervist, se po me nëjë kom bo me qef, une me, me shumë vulletare, me shumë shoqet mija, e kena bo kampanja primat ndryshmeve dhe ju kena qetë ndima aty me grave. Pishmani kom ra që nuk jo mundu shumë, po nuk kom mujtë me rritë ma shumë me e bo ashtu që shkom dasht. Ajo ka qenë organizata ma e madhe e ati lujë në krejtë Kosovën, po unë kom dasht pak ma shumë me rritë, me punësu njerë, sepse ka pas shumë vullnetar, edhe nuk kom arritë edhe më ka dasht me mbyllë. Edhe hala sot po më shkruajnë vazhdimisht ato nonat, gjithmonë jam falënderuese, po gjithmonë po më shkruajnë, po thonë na kem shënjë një derë të madhe. Edhe ka njëre po nina keq, po menoj që prapë se prapë 10 vite e kum kry misionin që ka e kum bëhu maksimum në atë organizatë. Nuk e di, unë kom pas, përmenej kom lujt në projekte të ndryshme, me krejt aktorët kam shumë përshtatna, shumë kom energji, shumë kom muhabet. Nuk është nëj aktor që kena nëj farë kështu problem ose diçka që nuk moj më përshtat. Për lojnë e humorit edhe nështë aqysh, qysh unë kom qef me lujtë, përshtatna shumë me Besim Dinën, edhe pse Besim Dina nuk është aktor, po me to e kom energjin ekstrem të mirë edhe shumë, po menoj krejt kohën që unë kom punu në Oksigjen, edhe që vazhdimisht hala dhe sot bojmë skeqet ndryshme, dyqysh humorin e kena nuk i di, mu shumë, shumë më përshtatët humori me të zakonisht kur bojmë humor normal, përshtatën e shumë në ljoj me të. Nuk i di, nuk kam karame me dikon, unë zakonisht punën e baj punë, edhe nuk kam kështu nëjë farë energjie të keqe me kërkan që nuk pedi, nuk kisha mujtë me cej kërkan se nuk kam karame. Me tash së fundit të më thonë që pëlluj në serialin Tre Vllaznit, me krejt, edhe aty do më thonë hinë edhe shumë të ri, vazhdimisht në gjithë epizod ka që hinë të ri, nuk e kam probleme marë shumë profesional punën edhe nuk kam këse energjie më përshtatë, mësë më përshtatë, që më kanë dohë. Po, në këdi, une krejt njerëzit e duen stewardesën që e kom lujtë në prallë me Tupan, edhe dyqysh ka qenë roli pari jam në televizion, edhe është një rol dyqysh që shumë njerëz e duen, edhe une hala kër e lujtë më pëlqenë, se më ka ndonë, dhe me thonë, 4 vite a 5 sa këm punu, me atë rol e këm shkru vetë, edhe dyqysh kur të shkrum vetë, shpeshëm ka ndodhë, aty këmë thonë kërpur s'ka me kesh me qëta, po nuk e di njerëzit e ka ndoshtë shumë, edhe më pëlqenë si rolë. Është këgja i mirë edhe është shumë simpatike. Ka ndodhë një një grunë në rrugë, tu hecë më ka thonë, hej, a jetë ja e budalica? Tash që ajo jam, tash veç, e jo fash që është pëllu të ta më falë se po ta emocione, ta shumë stanirë. E këpë që si komendet knaqen, adhë se di që është ka njëre vinë pej zemrët, po e di që qaj roli pëdalicës, ku në këtë qaj mirë. Po, kësi komente ka shumë në grukë që tash përshamë që pëlluj rolin e në Tre Vllazni Gjevë, në Gjeverin. Një ditë më ndodhe në rrugë këtu hitë, të kështë dërke, oj Gjevë, oj Gjevë, oj Gjeveri, atën unë e ketë jashtës, atën asë param në faqë për thirë t'i kanë, oj Gjeveri, t'i kuru këtë pa tash me më e kia ta po. Unë e ketë të menu që t'i tërkanë atës ma rrugë,
shumë ka si komentet mira njerëzve që të knaqin edhe të bujnë muni te për mi. Nuk e di nëse jo, unë shkollë e mesme këm kry mjekësi, jo motër medicinale, shtu kam edhe licencën për motër, këm thonë kur të malë shanë me aktre, ja nisi ta një hap infuzione. Nuk e di këm punune edhe punat të ndryshme, dhe më thonë vazhdimisht, kështu që nuk e kam problem, po aktrimi është, punoj edhe në radio Duga Gjenë, kom pas komenu që kur njëtë s'kome mujtë me bo atë punë, po tash e kam njërin ndër pasionet e dyta. Jemi kthy në studio edhe e dini që kjo pjesë normalisht fillon me musafirin ton të parë. Zakonisht, musafirët në fakt që jemi pas kanë qenë artista, aktor, këngëtar e kështu me radh. Mirë po, kësaj here nuk po flasim për art, po dëshirojmë me fol pak për shëndetin. E me mua në studio është Ilir Kurtishim, që se vjen. Na erdhe kënaqësimet pas në studio. Si kalove këtë vikend? Mirë. Pak pushim, kemi fillu pushimin tash, 2-3 ditë pak fest. Pak fest e pushim, a? A muna me të drejtu dëk që është shkurë që është rrasë? Ma mirë i lirë. A i lirë, oke, i lirë e lojna. Na i harë qërshas dëk s'ka lidhja. S'ka problem, ja. Normalisht që tema që kena me folë, ka të bëjt gjithmonë me shëndetin shkaku që edhe prej profesionit. Mirë po që ka po intereson me pyt, është cila është ajo pytja ma e shpesht që të bëhet, ose ajo këshila ma e shpesht që kërkohet prej teje? E me qenë se unë trajtoj do të pacientë cilët kanë probleme shumë të mëdha, atër pytjet ma të shpeshta janë do të se qëfar rjedhjet së mundjes do të kemi, do të. Se sa do t'ja dalim ban, ose si do t'shkon puna me mu, ose familjarët zakonisht, neve na rekomandojnë, na këshillojnë, që një farfor me pacientit, kur t'ja epim një lajmë, ajta përbalon pak më letë, dhe një farfor me tjetë ma rahat në kuptimin e dhënjës e informatës, dhe pastaj pranimit të asaj informate, lidhur me shëndetin e vetë, dhe mënyrën se si do të vazhdojmë më të tjetë trajtimi ti. Dok në ndërkohë, dok që? Ska problem, ili, dok, ba. Në ndërkohë, po të regoj telefoni këtë që është i praneshëm, ka një arë e cingrën, bën, e kena kësi telefoni dvjetër, kena doshtë me i qëndru dvjetërës, kështë që dikush në thret, këtë rast thret ty edhe ka në i pytje, ma ndej përgjigja ju të varët pejteje. Jemi okej, dhe më në. Sa është sfidu se me qenë mjekë në Kosovë dhe me i trajtu gjithë këta pacienta? Realisht është shumë, faktin se do të dim ne se qëfar situate po kalojmë, edhe me kushtet cilat i kemi, me mundësit e trajtimit sa matë mirit më shumë pacientve, edhe duke u impenju maksimalisht, pra zbashku me kolegë dhe zbashku me pacient normalisht dhe familjarët e pacientit, ne të nëtojmë vazhdimisht të bëjmë matë mirën, në një që të kemi edhe rezultate dhe suksese dhe të bëjmë atë për cilët jemi shkollu dhe cilat do t'ishte më mira për një qytetari cili vun nga këto smundje. Sfidat jenë të shumëta, por prapë se prapë ne kemi vendos të qëndrojmë këtu dhe t'i trajtojmë gjitha ta pacient, pra jo vetë mund, po gjithë kolegë cilët punojnë shëndetësi në gjithë Kosovën, të bëjmë të ofrojmë më të mira në mundshme në kushtet cilat i kemi. Sa duesh me qenë i fort emocionalisht që me, në fakt, me ju kumtu lajmin, ose mandeje dhe me umar me ta?
duhet të jesh shumë i fortë. Në fillim, do të kur kemi fillu ne me punu në këtë profesion, do të ka mbi 15-16 vite, ka qenë një sfidë shumë e madhe. Por me kalimin e kohës, ne normalisht jemi profesionist dhe e kemi te kaluat atë problematik dhe sot jemi pak më të qetë dhe jepim informatën në njërën më të mirë të mundshme. Por është shumë sfiduese, ti thuash dikujt ke një smundje e cila pati cilës është jo i mirë dhe pasaj ta menaxhosh deri në fund me gjitha vështërsit e trajtimit dhe gjitha vështërsit cilët na gjejnë gjatë rrugës së mjekimit të këtyre pacientëve, është shumë sfiduese. Dhe ajo sfida më e madhe është kur ne duhet shpesher në ndodh kjo, që të japim informatën e parë pra një personi cili vuan me kancer, për shembull. Dhe sa vjen të ne, ai mund tjetë, themi në thoi, zakushtimisht i gzuar, sepse ka kry një intervenim kirurgjik, ka bërë një, ka largunit keqe, dhe ndodh që familjarë dhe kolegë tjerë i thënë tash e orientojnë duhet të vijë në spitalin ku unë punoj, së bashku me kolegë, dhe ne pastaj duhet t'ja tregojmë ati pacienti se cila është ajo që duhet përballet ai, cilat janë të mirat dhe cilat janë të këqijat dhe në fund të presim për rezultatin. Pra, me qënë se jemi shkollu dhe kemi përgaditje superiore, edhe në aspektin psikologjik, pra, për e them, prap, shumisa pacientët deri sot ka e kanë pranu me një letësi të konsiderueshme, edhe pse ka raste tilla kur ata emocionalisht janë shumë të ndishëm dhe vetë fakti që ti thuash do të marrësh një terapi dhe cila do të ndikojë edhe pamjen tënde fizike të jashtme, një nga efektet e mundshme të terapisë, ajo nuk është e lehtë. Pra, është shumë sfiduese se më njëherë ndron do të bëhet kuptimi, ndron do të mendimet se çfarë ka me pritë, se si do të apret ambienti, si do të apret shoqëria, rrethi ku jeton ose vendi ku punon, dhe kjo është sfidë vetë. Është ndoshta edhe ajo pjesa që friha për balljes me jetën telefoni. Për mu. Për ju. Alo. Përshëndetje, dok. Përshëndetje. A po më dregojnë anke pas në një pacient që t'ka bo me dorë shumë t'i njëri, po që fatkesish nuk jetan ma? E kuptove besaj. Po, realisht po, dhe jo vetëm një, po disa. Okay. Realisht ne jemi të lidhur me gjithë pacient, pra për posanës profesionale, me qenë se na bie që t'jemi me ta një kod gjatë, ndoshta me muaj ose vite, ka dhe tjerë që kanë me vite tjana, dhe më ka rastis, pra dhe sot, që une do të kam emocion shumë veçantë për ata cilët sot nuk janë, e për cilët kam qenë shumë i lidhur me ta, gjatë gjithë kohës, kur trajtimi ka qenë edhe adekuat, edhe kur ka shku krejt puna mirë, dhe isa smundja nuk ka progredu dhe pasaj ka përfundu në njërën jotë mirë. Dhe kur i kujtoj ato momente, do të ndina shpesher jo mirë, edhe tentoj të te kaloj atë vështësi, pasi që ne kemi shumë rrugë për para dhe kemi shumë qytetarë cilët kanë halë dhe cilët ne duhet të i mjekojmë pra, po është shumë sfiduese. Po, me dikon kështu në veçantia, ke pas në i lidhje ma shumë të veçantë? Realisht, po, është personale, okay. Dhe të kam trajtu edhe shok, për shumë të mi, dhe cilët disa nga ta dhe nuk janë gjallë, për shumë. Ilir, sa mendon që ka avancu mjekësia në Kosovë këto vitet e fundit? A jemi dikon saj përket? Realisht, mjekësia ka avancu në përgjësi në botë, edhe në Kosovë, edhe në sektorin publik shumë mirë. Akoma duhet bëhet edhe më shumë. Dhe mjekë cilët punojnë aty e japin maksimumin prej vetit me një që trajtimit jetë proporcional me gjendjen e pacientit. Dhe me pajisjen furnizimin me aparatura të reja, me modernizimin e tyre, me furnizimin me barna të reji, njërës e dhenjës e tyre, dhe me përgaditjet ose shkollimin e vazhdushëm profesional, edukimet e vazhdushme, trajnimet që meren si në Kosovë, si jashtë Kosovë, si vëndë tjera, do të mendojmë dhe bëjmë më të mirën për pacientit dhe ne jepim do të terapit adekuat me gjitha vendet tjera cilët i kemi në rajon,
me gjitha protokolet ndërkombëtare, andaj edhe mënyra e edhe benefitet e këtyre trajtimeve janë shumë të mëdha për pacientin. Dhe Kosova është duke shkuar në hapa të mirë, sidomos lëmin ku unë punoj, por edhe lëmin tjera, edhe viteve në vazhdim, do shpesojmë që të bëhet edhe më mirë, të kemi, ne lutemi vazhdimisht të kemi sa më pak pacient, ose ata pacient cilët i kemi spaku t'i gjejmë në stadet hershme të smundjes, kur edhe mjekimi i tyre është më i mirë edhe më i lehtë edhe prognoza është shumë më e mirë. Po, a ka, se për shambull, në për intervista e lajme, zakonisht i kemi vrejt mjekt në përgjithsi që ankohen për saj përket aparaturave, pajisjeve, a ka naj pajisje që mungën edhe që duhet me batjetën me qenë? Realisht, pajisjet modernizonet, a ka na fatin e përdorimit dhe viteve të kaluara, edhe këto vite, do të pajisjet ndrohen, zëvëndsohen, dhe du të jenë hap me kohën, dhe unë aty në klinikën ku punoj, me kemi fillu bashkënkohën e pandemis me kry një shërbim i cili ka mungu Kosovës për 10 vite, dhe me atë shërbim ne kemi kursy me 100.000 euro bugjetit Kosovës dhe gjitha ato nana, femna, cilët kam pas nevoj me krya trajtim, e kryjnë tash të klinika jonë, një të në kohë kemi bërë modernizimin e edhe një aparaturët, instalimin e aparaturët 3 për rezatim, e cilja e ka rritë gogja shumë, mënyrën e trajtimit të këtyre pacientëve dhe shpresojmë që këtë vit dhe vitin tjetër ndoshta me instalimin edhe një aparature tre ne ti përmbushim në mas të madhe nevojat e qytetarëve tonë për këto forma të trajtimit. Ndërkaq edhe sa i përket do të ilaçeve të cilët ne i përdorim në klinik, do të këto 3-4 viteve të fundit kemi një përparim dhe shpresojmë që viteve të vazhdim të kemi edhe më shumë ilaçe edhe forma të reja. Dhe i doa që forma të reja të dhënjes së tyre të kombinuara dhe gjithmonë në shërbim të qytetarit dhe në shërbim të pacientëve të tanë cilët kanë më shumë të nevojë për to. E cike ma herë që raporti me pacienta nga njerë bëhet më i afër shkaku që edhe trajtimi është më i gjatë. Mirë po, a ke pas në rast ku nuk ke mujtë me i kontrolu emocionet të tua shkaki humbjet së pacientit? Po, e thash ma herë, dhe të shtë e është personale, kom pas raste. Tila. Po edhe përveç atyre personale, do me thonë pacienta kështo... Po, për pacientë cilët ne kemi nda të mirat e të kësia të bashkë, pra jemi bo familiarizu të ashtë në kumbas edhe shok. Po. Edhe të cilët pastaj pas një kohë të gjatë, një betejet gjatë me këto smundje, cilët janë jo të mira në fund, e nuk janë gjallë mo dhe kemi emocionet veçanta për ta. Po prej atyre, a ki që të kanë bu dhurata dhe ki dhuratën akoma të zire? Po, zakonisht, po, kem do të fotografi që na jepin, ose do të ndë një copë letre, një liber, zakonisht, me mirë njohje, do të që ti majmë si kujtim, se sari shofim ato, ti mendojmë, ti kujtojmë edhe ata, të cilët sot shumica, një pjesë e madhe të tyre dhe jënë mesin tonë, po dhe një pjesë e tyre cilët nuk janë mo, edhe të kemi në motivojnë edhe ma shumë, që ne të bëjmë edhe më përpjekje edhe më shumë, dhe të jepim ma të mirën nga vetja, gjithmonë në të mirën e pacientit. Po të shëtë emocionu, në besoj që zdo herë këto emocione këthehen ku... Realisht shështu është, do, ne tentojmë ti kontrolojmë emocionet, por në njerë emocionet janë për te mundësive tona, për prej kontrolës nga mundësit tona. E kemi vrej që kini familje të mrekullueshme, sa janë fëmijët të interesu me bo pytje rreth profesionit të në? Realisht, po, djali dhe vajza janë pak më të rritur dhe ata janë të interesu me shovim sfida që i kemi si unë si shoqja, cilën e kam mjeke bashk, dhe e din se qëfar do të të jesh, edhe nga përvoja qëfar do të të jesh mjek, dhe të ja kushtosh tanë kohën do të, pacientit gjithë do të për 24 orë 7 ditë njafë dhe ata ndoshta nuk do të zgjedhin fatin si ne ose do të zgjedhin do të shofin se cila është cila ju konvenon atyre më smite o cila ju pëlqen edhe kanë më të mirë dhe pse ne kemë qef për shemë si unë si shosja që ndoshta ndo njeri gata të vazhdoj hapave tonë pasi që përvojën tonë e mund të abartim të fëmijët dhe ata të bënë njerës të mirë spari, të dobishën për shoqërinë dhe pasaj normalisht e në profesionin e tyre të jenë të sukseshëm të bënë më të mirën.
E ceke që edhe bashkëshortja është me profesion mjeke, a është profesionin që ju ka bashku? Na treko pak historinë dashurisë. Realisht po, ne kemi qenë fakultet mjekësisë bashk, dhe me njerë në basë luftës, dhe edhe para luftës, do të kemi fillu me dhënë provimet bashk, dhe aty pastaj kemi vazhdu, kemi vendosë që ta vazhdojmë jetën bashk. Cili jeni ma i kuptushëm prej jo vedeve? Realisht është ajo ma i kuptushme se unë, pasi që bara më madhe në familje i bia saj, të kujdeset për fëmijët, për poshtë punës që e ka si profesion, dhe të kujdeset për gjitha në shpjellet se unë mundona me ndimu maksimalisht kur jam në shtëpi, por ajo pjesën më të madhe realizon në vetë, edhe në edukimin e fëmijëve, së bashku me mu, pa jo ka barën më të madhe, edhe në rritjen edhe ngritjen e tyre. Po kjo pjesa jashtë punës edhe profesionet, a ju ndjek gjithmonë mjekësia, se besoj gjithmonë, dikush ka me dalë me ta bo një pytje. Realisht po, edhe pse tentojmë sa ma pak, po me qenë se kemi pas do të një numër të matë të atyre cilët i kemi trajtu dhe kemi një shoqëri në gozat të madhe, ne do të detyrimisht ata njërë nga pytet nga bëjnë se si është puna dhe si është gjendja në Kosovë me këto smundje. Edhe pse dhe kohën e lirë ta e kalim duke lytë futbol, do shta duke shku, duke pa ndo një film në kinema, ose duke kalu kohën me fëmit, duke shëtit ndo njerë, po edhe pse këto janë të pakta, pasi që gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë vitit, ne jemi shumë të lidhur me punën tonë dhe gjatë gjithë kohës jemi në shërbim të atyre cilët kanë nevoj për trajtimin nga ne. Po kështu me sport, sa jakte përveç futbolit? Po, do të përveç futbolin e kam hobi, kam lytë futbol si i ri, dhe pas taj tash pak më rral, si do mos këtë vitin e fundit kemi lytë më pak, po për viteve të kaluara pak më shpesh, do të spaku njëherë, dyherë njaf, shpesojmë që tash vazhdojmë prapë, edhe kam qef do të basketbol me lytë, ndo njëherë, lytë do të me shok, qëfar do sporti, kështu realisht në shkom për dore, ka pak, me qenë si do lumi sport me pasion. Edhe njëherë, po nga bënd telefone. Alo? Doktor? Po? A po më tregon aki pacientat që të bojnë vizit për qefi, vesh pëse e kujdes për ta maksimalisht të falë kujdesit tonë edhe stopit e gëzën ako ma jetën. Edhe njerë aki pacient që? Që të bojnë vizit akështë për qefi. Po, po, edhe shpesh. Dhe të ata cilët e kanë te kalu smundjen, edhe shpesher jo vetëm klinik, po vinë edhe nëse i shojmë qytet, do të në rime ta, pim dhe një kafe me ta, dhe ata janë njës mrekullushëm, janë herojt vërtet, të cilët e kanë te kalu këtë sfit, dhe vazhdojnë të jenë, do të shëndetshëm, të vazhdojnë jetë normalisht, të sukseshëm në punën e tyre, dhe shumë të dobishëm për shëfin tonë. Dhe s'ka më mirë se ajo, kur i shofim ne ata cilët e kanë fitu betejen me këtë smundje. Ilir, nëse jo mjekësia, qka kishë me qenë profesionit tjetër? A e ke pas gjithmonë mjekësim prej fillimit kështu? Realisht, po. Dhe të unë, kur kom qenë fmi 3-4 vjeqar, e kam pas gjyshin, i cili mi ka vendos dëgjuset e mjekut, ne i themi mjekësi stetoskop, dhe prej atëherë, unë e kom pas, kur jem rrit pak, kam pas në familje, do të qenë marrë me mjekësi, nana ka qenë teknike e farmacisë, agja është marrë me mjekësi, e kështu me radhe. Po, edhe më ka pëlqy shumë. Edhe pas taj pasion, si do mos kur edhe ju më regjistru fakultet, gjyshi cili tani më indjerë, i cili kur kom regjistru shkollën e mesme, ka pas një gëzim të madhë, se po vazhdoj do të marrë profesionin e mjekut dhe profesionin e mjekësis, do të bëm një mjek i mi mirë, i zelëshëm, i kujdeshëm, dhe t'jep i dobishëm për shëqërinë. Po të mos një kisha kryu fakultetin i mjekësisë, unë mendoj që do t'isha sot në një sportist, në futbolist, pa tjetër, e kom pas pasion dhe realisht kom lytë në mënyrë aktive, pra profesionale, dhe se a kam lëndu komën dhe pas taj, do të pas një intervenimi kirurgjik, më është pa mundësu, do të vazhdimi i sportit dhe kam vazhdu mjekësin me shumë pasion. Po, e tregove tash pjesën
Ok, në rregull, edhe trashë gjem kështu pak pak i pas në ai rast, përveç që e ke dasht, se është ajo sfida gjatë kohës studimeve se mjekësia shumë vite kërkon studime. A ke pas në ai rast ashtu që ke thonë çka jam tu i bë vetës, po pse kom hi këtu? Realisht me thonë ashtu ne mund ta bëjmë edhe sot për shembull, okay. Se kemi shumë sfidë. Edhe kemi gjithashtu edhe një stres të cilin e menaxhojmë maksimalisht, edhe pse është shumë edhe ditëve të sotit aktuale do të mbi ngarkesa e mjekëve me problemet e ndryshme, do të, me hallet e pacientëve. Po prapë se prapë ne jemi profesionist dhe tentojmë ta bëjmë maksimumin. Përderisa në vende të tjera, për shembull, në Evropë merren me mjekësi 20-30 vite dhe pastaj ndrojnë profesion. Shkojnë në marrin një profesion krejt kontra dhe lirohen nga stresi, vazhdojnë jetën deri në fund. Pra ajo këtu në Kosovë ne vazhdojmë deri në fund, deri në pension. Të vazhdojmë të japim kontributin tonë në mjekësi. Është vërtet, do të kam pas raste sfida kur më kanë intrigu edhe ma shumë që të bëjmë do të mjek, kur edhe koha luftës edhe në pastaj edhe do të që Kosova ka pas nevoj, do të se vetëm këtë mënyrë ne duke u tregu më të mirët në punën që e bëjmë, profesionet tona, ne mund të jemi sukseshëm si shoqëri, si shtetë, dhe t'ju tregojmë tjerëve se ne dimë mbajt shtetin tonë, me gjitha kapacitetet që i kemi, jemi një popull shumë vital, shumë i shëndetshëm, jemi një popull i ri, i cili mund t'jep shumë, ka dhënë shumë, edhe Evropës, edhe botës, edhe duhet t'jepim të bëjmë maksimumin spari për vendin tonë dhe pastaj për tjertë. A mendon që është reduktu, le të themi, pa kjo iniciativa e njerëzve, pacientave me shku, me ushëru jashtë vendit, jo në Kosovë? Ajo ka me ekzistu gjithmonë, por është kove të funit është në ramje, dhe kjo ka shumë faktor që ndikojnë aty, sidomos kur flasë për profesionit em, se shërbimet që ne i kryjmë aty janë adekuate, janë shumë të mira, edhe pse ka shërbime që ne nuk mund të kryjmë për arsye të mungesës e aparaturës, të cilat shërbime ndoshta nuk kryjnë as vendet e tjera të rajonit, po ato janë numër shumë të vogël. Por prapë se prapë, kur njeriu merr një diagnozë, ai merr edhe një mendim sekondar. Dhe ato mendime sekondare i marrin qytetarët tonë në vendet rajonit, në vendet pak më të larta në Evropë, për shpesh edhe në Turqi, dhe mund të vazhdojnë edhe të fillojnë mjekimin atje dhe prapë të kthehen te ne. Sepse smundjet janë shumë të kushtueshme dhe harxojnë shumë, për këtë arsye ata mund ta fillojnë mjekimin atje dhe ta vazhdojnë klinikën e ne, edhe pse ne kushtet i kemi relativisht mirë, shpresojmë që si vjet edhe vitin tjetër të rregullojmë edhe më shumë, pa të kenë një komoditet më të mirë pacientët në mënyrën e marrjes së terapisë dhe pastaj vazhdojmë edhe me rezultate tjera në trajtimin e tyre. E cekem fillim që sa i përket emocioneve, kështu në fillim nuk është i ke pas punë mirë, po mas dhe me kalimin e kohës edhe je forcu. A duhet me qenë shumë i fort emocionalisht, do me thonë një mjek ose mjeke, do me thonë me pas pjesë të parë këtë që me i fillu profesionit, se pjesa emocionale ndikon shumë? Realisht po, po themi se, sidomos aty ku unë punaj, du t'jeto me emocionalisht e i përgaditun për gjithë shka. Edhe duhet po prapë në fund, duhet mbizotroj arsyja, dhe ne në fund të fundit jemi profesionist, dhe ne do të ajepi maksimumin me dijenin ton, në dobi të pacientit, dhe kur mjekësia e ambrin maksimumin dhe nuk kemi zgjidhje tjetër alternativ, ne prapë duhet i qëndrojmë në krah pacientit deri në fund, por në asnjë mënyrë të mos zhgënjemi, sepse ajo është sa kam rinë mjekësia. Jenë smundje të tila, të cilat për fat të keq për fundimin mund të kenë jo të mirë, jo vetëm në Kosovë, por edhe vendet tjera, por prapë se prapë ne duhet të tregohemi, të bëjmë më të mirën me ato kushte që i kemi, të japim maksimumin e pasaj për tjerat. Vazhdim. Zakonisht i dëgjoj mjekët, të thonë, nuk është që unë e konsumoj duhanin, do të thonë është pyetja rreth duhanit. I dëgjoj mjek të thonë që mos konsumoni duhan sepse dëmton shëndetin. Mirë, po shumica prej tyre e pinë vetë. Realisht unë nuk e pi duhanin, edhe kurse kum pi. Shumë mirë. Edhe duhani është një gjë e keqe për njerëzimin përgjithësi. Edhe rekomandoj që mos të pijet kurr. Unë rekomandoj kurr, pra se unë shoh për ditë pacientë cilët i pasojat e cilët vuajnë ose marrin smundje nga konsumimi ose abuzimi me duhan. Nga format e leta të smundjeve deri te format shumë të rënda.
dhe kur smundja do të duani është një ndër shkaktarët kryesor pra të smundjeve kanceroze themi të sistemit respirator, por jo vetëm, sepse përfshihet aty edhe pjesa sipër me organet frymore, pra goja, buza, gjuhët, por mund të ketë edhe ndikim impakt në kancer të lukthit, pankreasit, fshikës urinës, e kështu me radhë, edhe pse duani shkakton edhe smundje tjera, kuadrë të sistemit kardiovaskular. Pra dobit e duanit janë, mos themi zero, minimale në krahasim me dëmin e madh cilin e bën duani. Andaj rekomandimi im është që kushdo që konsumon duan të filloj gradualisht ta lej, për rekomandimi i par, bazik është ta lej duani. Duani asni nuk e bën as më të menqën, nuk e bën as më atraktiv, as nuk ka benefit shëndet, po e bën i ka të kundërtën e këtyre që i thash. Ilir, faleminderit shumë. Unë s'po të marr më shumë kohë. Faleminderit për juve. Ishte kënaqësi me i dëgju gjitha këto prej teje. Gjithashtu nga për mua, faleminderit shumë. Vim me kënaqësi në televizionin e juaj, kam pasur edhe një emision më herët kur kam qenë edhe më emocional aty, por faleminderit shumë. Të kërkoj falje nëse të ngjallëm shumë emocione, mirë, po edhe këto janë pjesë e jetës. Faleminderit patjetër, po. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit juve. Atëherë të dashur shikues, po vazhdojmë me Bendin dhe performancën e tyre. E di se nuk e ke pritur, e di se t'kan mërzitur fjalët që ti tha. Jetat më shtet për muri, zvlej fjallet e burit, vet pesa që ta dash. Shumë ma mirë që t'kan rej, mund është me plej, vaj lërë ma mua, vetë nuk muj me rej, tash nuk muj me plej, të tash nuk të dua. E të dua me pas mujt vesh me ta. Oh, man.
sa kam vujtun kur undam. Zoti kuj, mos jam dasht, mos me mujt me marr kone gada. Faleminderit Bendit dhe Frontinës për këtë pikë muzikore kaq të bukur. E kështu bukur po e përmbyllim pjesën e parë, por mos u largoni nga ekranet tuaja sepse tashmë e dini shumë shpejt kthehemi në pjesën e dytë të emisionit, kështu që na prisni. Jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit, edhe këtë pjesë gjithmonë e filloj me të ftuar në studio. Njeni të e po që po më kesh ftyra, se zakonisht të ne këzona te për shumë kërkom të ftuara femra, edhe ju e dini tashmë, se jo për diçka, po mua beti mes femrave është pak më ndryshe, sidomos kur edhe ftuara është kolege. Me mua në studio sot është Elmira Sadria, një se vjen. Mirë se na erdhe Elmira. Mirët për ftesën dhe një atmosferë tepër e mirë, knaci. Faleminderit që pranove dhe që erdhe me qenë pjesë e emisionit tonë. Edhe knaci për neve, në shtatë kena marë pa kohë këtë mbrojmjet hanës, po në shtatë është problem shumë. Jo, me qenë se zakonisht djelen e kom emisionin, pjesa e mbetëm po është pushim, ta është edhe pak Ramazanin, a ka ndru sistemin po me knaci. Apo mundesh me ja dalë këto ditë qështo edhe puna edhe Ramazani pak, se pe vrej që pe ka një loj shtirësie, mirë po, po është edhe ajo pjesa e bukur e është? Pa dyshim, në fillim, kur fillu me Ramazan, mu për 7 këtë horari, se mu isha me hungër i ftuar, mas në vjen i emisionit, që sa është më bjem bashkë në ko, po nuk ka problem, dhe që shajtë në qështje minuta është mas një ore, si hungër i që sa është si ma vonë jetë, Vetë që një knaci se zakonisht po jemi pjesa më e madhe që pa agjerojmë as ne, a i stresi që ka po hajna, ku po hajna. Pikoa do elemente tjera që nuk i kemi në kushtë normal, një knaci e madhe. E ceke që agjerojnë, përsa ako, po mënoj, sa ko kështo je agjeruse e regullë të lëthemi? Agjeruse e regullë në ashtë ashtu vitet e fundit, 2-3 vitet e fundit, se ma herët ashtu me ditë, kur kom mujtë. E jo, që një mas pandemis, veçanarisht, e kom pas një periut që nështë e kom gjithë pak ma shumë vetën religion dhe e kom marë pak ma seriosisht edhe këtë pjesën e agjerimit. Se pandemia pak në ka shkund, muaj me thonë, së të mos në aspektin emocionalit dhe... Në ka këty ma ka zote, ja? Jo, në të cende që i kom kushtu rëndësi ma herët, ta është më duken shumë të parëndësishme, ndështë pak edhe mosha, pjekuria për bënd betëm, po këto tri vitet e fundet agjeru se regullt. A po e praktika namazin, masi që edhe je të agjeru? Po, pa dyshim, është e bukura, mënoj që nuk ka të bëjë ndështë vetëm me pjesën që dush me sëndru pa hongër që me u sensibilizu me njerës tjerë. Është dhe kjo pjesa e lutjeve, rëndësia që është mjaftë madhe dhe... Pjesa shpirtrole. Pa dyshim. Që normalisht e lupat rëndësine saj. Po këthemi pak të profesioni. Po i këthemi punës. E cë i kam fillim që muna me thonë kolege, jo për faktin, vetëm për faktin që je moderatore e sportit, po që je moderatore, sepse thonë kom që je moderatore e sportit, po për dalim, unë kom kalu prej sportit në emision të showbizit, për bjen një noqin, e ti prej WhatsAppit ke kalu në sport. Po është dhe vërtet. Tregoma këtë dalimin. Dalim është gojaj madhë, t'jeme sinqert, përshkak që... Unë e kom njësë me një emision gjithë të ditë që e kom pasë në WhatsApp, ka qenë
një ndër emisionet që më ka flajt shumë zemër, po edhe një kosisht mënoj që më ka forcu shumë. Fakti që aty kom heke dhe frikën për i kamerës, e kom pas kontaktin e par me publikun, jo mësu ndosha me komentet pozitive, negative, edhe literalisht më ka përgadit që une me marrë një hap matë madhë, që me qenë pjesë e sportit, nuk është ndoshta edhe shumë e lehtë, për shkak që hasë në paragjykime shumë të mëdha, gjë që nuk ndodhë në ashtë në showbiz, dhe kur jemi të showbiz, zakonisht ma shumë anojmë ka famnat. Ndërso atë sporti, të femna gjithmonë kanë hezitim njerë sa a din, a nuk din, nështë taj kovit që është përshka këtë pamjes. Po, me gjithat, për mu, ka qenë rëndësishme që prej një vendit si WhatsApp, ku ka qenë ma qëllë, ma frikëm kalu me një stuas tjetër, ku sot është jëmë ma profesionale, edhe komësu shumë, jëmë pjekë shumë, nuk ka qenë e letë, pa dyshim se... Ta shte prej artisave me kalu me sportisa dhe kryesisht me mosha ma të vjetra, nuk ka qenë as pak e lejt, po besoj që ja kom dojnë mirë. Cilat se e cike ka pas paragjykime normalisht, se jo krejt pajtohen edhe janë pro edhe dojnë, normalisht ka me pas njerës gjatë kitë jetës që kanë me folë, si qoftë në profesionës e jashtë, pak rëndësi ka mirë, po cilat kanë qenë ato fjallët ma të shpeshta që ti kanë thonë kur ke kalu për shamullë në sportë? Me të regu drejt, ma shumë kom gjithë për kraje momentin që kom kalu në sport, përshka kësë fillimet e mija në televizion nuk kanë qenë shumë të leta, se ju krejtve, ju ka dok një arsye e mirë që me fillu në televizion, shkua ku që me fakultet isha shumë mirë, notat shumë të nalta, ishë në dhe ajo pjesa e familjes që jo, adin, mos hup ko pa lidhje. Dhe më thonë, jo krejt e kanë mirë prit momentin apo vendimin të amë që me u bo pjesë e medjas. Me gjithat, momentin që kalova në sport, menoj faktit që kom jom pjesë e medjas digital, më ka dosh me dëshmu edhe ato vetën që ja vlej për një vend të tjilë të punës, përshka kështë unë e mbaj emisionin vetë, është një ore gjysë live dhe me tre analisa, pa dyshëm që ti duesh me kësyrë futbol, duesh me pas një uri, për me qenë gjendje me majtë një emision. Nuk është shumë e letë. Nuk është e letë sa duke. Dhe faktit që më kanë shtu pak përgjithsit përshka këse përveç emisionit ko është shtesë, e kom edhe komtarën e Kosovës, edhe tu qenë një ndërfamnat e para që ka drejtu emision të komtarës Kosovës, bara... është një loj përgjithsia. Po, edhe audienca është me të vërtit shumë e madhe të komtarëja përshka këse kemi kalu në përfaza shumë të mdhaja, kemi qenë shumë afer kualifikimit edhe mundësh me vrejtë se publiku e ka një dashni shumë të madhe e dardan të më përgjithsi për komtarën e Kosovës, audienca është e frikshme. Ndoshta najherë as vetë nuk e dalojmë, sa shumë muj me lunë impact të njerës, i kapin disa imsina që ty nuk ta marrë mandja, ose të uhajse se ka po akërkosh dhe në fund vishkur e shetë që i ki një 20 mesajë, që dikush hejpë se e bonet qëto, pse e thajtë qëto. Normalisht gjithmonë. Po, kjo pjesa ta është e sportit, sa të ka ndiku me pas raporte me sportistat, me komtare, raport ndoshta pak ma mitësor për arsye se të qenë tonë kona aktive, kjo puna e bën pak të vetën? Është e vërtet, me gjithat tendenca jam është gjithmon me qenë profesionale, edhe raportet i muaj gjithmon profesionale, nuk është që kom në i farë kontakti t'jeme sinqert, vetë se kuna bjen konferencat, ose ndeshjet, ma jërdi kom pas intervjisat, ndërkot ashe kom muar komplet emisionin, po jo diçka më shumë se profesionale, nuk më pëlqem përshka kështë e kom, si pas mendimi tem, së të mos në pun, nuk është veç të futbolisat, po edhe si kolegë kër jemi, është nuk e preferoj me kalu jashtë konizave profesionale, përshka kështë vjen shumë a letë të keq kuptime, të problemet, edhe mas në i pse një raport mitësorë, ose qofta ajo diçka ma shumë, me ndiku sot nesër në një pun të ndë, nuk ja vlenë, së do mos në qofta se ki dashni për sot profesion. A të ka ndodh me pas në i keq kuptim dheri tash, sa dhe që i mundu për shambull me rujta të raportin? Se normalisht është mundësia me ndodhë në i rast që apo di unë diçka sa do e vogël, se jo gjithmonë njerës të kuptojnë në njërën që është të shpresh ose paraqitësh. Kime sinqert jo, jom pak tip me rezerva, nuk jom shumë i afrushëm si persone dhe të njëtën ku nuk kom pas. Në emision, gjithmonë kush këdo që ka qenë,
kanë qenë korrekt, nuk kom pas problemet tila dhe jom shumë e knasën. Elvira, kur ke fillu me sport, cilat kanë qenë ato mendimet e tua të para, ato e di që duesh me qenë shumë mirë e informu me rrët sportit, veçanërisht futbolit, po më përgjithsi prej krejt sportave? Mundem lirish me thonë që ka qenë një ëndër që unë e komendu që kom e realizu në të ardhmen, me gjithajt ka njerë donë zote dhe dosa në navirë ma shpejt sa që në dojmë. Une jom ljargu prej klonit, nuk kom pas ndo një ofert apo diçka para praket, jeshta përshka këtë një disa rjedheve të ngjareve, vendosa që mos me qimo pjesë e televizionit, edhe në ndërko për mes Instagramet, une vishë boj publike, edhe tash nuk dojsha me thonë që nuk jo mos, se më dhëmke, po hajde tash me ask questions nëse nuk aboj ka qenë kjo mënyra që unë i kom njoftu njerë se nuk jam pjesë, dhe ndërko atë njën i ndërkolekte mi më ka kontaktu që hej, jemi të kërku që një koni prezentuse, që ka pëta mërmendja kështë do është me provu, edhe t'jemi sinqirt prën të mi, babi edhe vlau ton kohën kanë kësirë futbol. Kom qenë gogja shumë e afert me futbolin, edhe thash po, pse jo, edhe në kësha dash me provu, edhe pse para prakisht i kom informu që për futbol të Kosovës më vjen kja që nuk kom informacion, edhe masni këshën prova, shkova në Shqipëri, gjithë është realizu që shduhet, më ka dash pak ma shumë dosha me punu me futbolin vendor, përshka kësë nuk kom pas një huri edhe me shku në për stadiume, infrastruktura nuk është, le themi, ma perfekte, ka njerë nuk e kom pas nësha dhe full vullnetin për nuk është një ambient nësha që të ngresh, përshar me kësyrë ndeshje jashtë Prishtinës, po prapë se prapë nuk e kom lion vetë, më u dorëzu përshka kështë e kom ditë që ka përdu edhe nuk kom qef me hek do letë. E tash, bëse i e para, ashtu që dëshiran me shiku futbol edhe elshan futbolin vendor? Po, edhe pse t'jemi sinqirt, na tash 3 vite nëse dhe nuk aboj, nuk e keme mu futbolin e Kosovës, mirëm me Premier League, me gjithat kemi edhe një pies nga fundi që flasim në përgjithsi, me ndjek ndeshët nuk është që po ndjek i regulisht, po me gjithat mi intereso me di se kush që ka përbom prej skuadrave, sepse ka edhe potencial shumë besoj të futboli i Kosovës, marë parasysh që tashmë futbolistët të anë prej Superligës si Amire, Milote, shumë tjerë, Vedat Murici, kanë lujtë në Superligë, tash i kemi në ligat matë mdoja, matë rëndësishme në botë, kështu që besoj që ka potencial edhe duhet me vlerësu pak ma shumë edhe Superligën. Tashma si që edhe je rrjedhat sportit, po mendimi jo të personal, cili me ndonë që është sportiste ose futboliste, le të themi, ma sakt, ma i vlerësum, shqiptarë që lunë në ekipet e huaja, jo, këto të këni? Ekip futbolisti ma i vlerësum. Kemi sinqirt, mënoj që sot ne kemi shumë futbolist që jonë shumë të aftë që dhe pojapi maksimumin e tyne, kanë karjera, le themi, të mrekullueshme në ekipet ku luajnë, është Amira Manit që shumë ofër për të bërë kampion në Itali, një ashtu edhe Vedat Murici mu është fantastik me golet, kështu që jëmë pak në më dyshe mes Milotit edhe Vedatit, po që së fundi edhe besoj ka fillu me Uri Mkëmbe dhe Don Zhegrova që për mu është njënjë ndër futbol, është endi i ri, po besoj që në shumë shpejt ka me që njëndër lojtarët kështë në komptuarën e Kosovës. Peqëm vjen kjetë që nuk peka një trajnerë të duhun, do është ta që pak me ishtim funksion ma mirë se për një me kanë shumë potencial. Edhe më vjen faktikisht gjyna, në qovë se nuk e shrydzojmë potencialin e këtyne futbolistëve që e kemi që tash, sepse është një generat, mund të më një generat e artë, që nuk e dijet në qovë se do e kemi më vonë për që ato... Ne shquam e kështë si popull që saj përket sportit jem këgjat mirë, si të më sporteve individuale, mirë, po tash sportisat më të mirë i thaë, po ata që mos themi që si janë mirë, po që janë ma pak ashtë të mirë saj përket futbolit që me ndonë shqiptarë që lujë në ndeshje, në ekipe tjera, jo të Kosovës.
nuk më me të hap një përgjigje, ju pse nuk po du, po për shkak se futbolli e ka një sen, ndoshta mundesh me qenë futbolisti më i mirë, po nuk lujte në vendin e duon, pozitën e duon, që ndoshta ty të përshtatet, sigurisht se nuk e nxerë në pa matë mirën që ki. Njëkosisht, mos harrojmë që edhe futbolistë e njerëz më me pas faza, më me pas probleme emocionale, shumë gjana që mund me ndiku në paraqitjet e tyre, shpeshherë që mos me kenë potencial. Kështu që besoj që për diri sa një person e vesh fanillën e Kosovës nuk mendoj që është aty pa drejt, a mundet me pas personajët tjera që ndoshta meritojnë pak ma shumë, mundet me pas, po okay. Me gjithaj të nuk isha mujt me spikat një person apo një individ me thonë që kjo nuk e meritojnë. Po galoj pak të jashtë punës edhe jashtë profesionit, një ditë e jotja zakonisht qysh është se tregove që të dielave është emisioni, mirë po gjatë ditëve tjera, që ka bën zakonisht Elmira? Një jetë e zakonshme të jemi sinqert. Për shembull, jashtë të dielës, si kam edhe qa ditë që jem pak angazhume me punë, bledhje ose konsultuemi se çka po bojmë, kam po e thirim. Ndërko, sigurisht, kërë shkomtare Kosovës është komplet një tjetër rjedh e nxarjeve, sepse kemi ma shumë angazhime. Me gjithajt një ditë e zakonshme, për gjithësi, zakonshme me u taku me shëqnin, ndoshta më pëlqa me ledzu, edhe pse t'jeme okay. Sinqert që tu mujtë e fundit pak e kom lion anash, u thime edhe kohën e fundit ja kom njësë më marë pak edhe me design të modës, për më pëlqen me u inkuadru, ndoshta pak edhe në atë pjesë, kështu që momentalisht e kom vësi halbë, po nuk i dijet në të ardhme se që mund të me sjellë. A i bjen kjo që mundesh ma ndej me lonë sportin me kalu ka dizajnë, a sportit zdo me ju ndoas një herë? Sportit aktualisht nuk besoj që i ndoam, po më pëlqen edhe kjo pjesa e modës, veshjet, kështu që e kom një problem që zakonisht ku shkoj me ble qoftë në dysone, që apo di gjithmonë e këshyri me një asusynit që kjo e mirë, po që të ja kësha bu që shto, e së të e kësha ndru, e kështu që ja kom bu vetës, okej, pëse nuk po provon, të faktën për fillim të vetë vetë ajo të masnej, ku nuk e dje se që ka mundet të me ardhë. Sa po të merë kohë kështë pjesa e paraqitjes, normalisht të veshja për emision? Wow, me të jeme sinqert, ta është pandemia pak nga ka ndryshu, ma heret ndosha më ka mua shumë kohë, që ta është jeme sinqert jo shumë. Së mos në përdiqëmëri, tentoj me qenë pak ma thjesht, nuk është që përdori shumë grem, për kom pak një problem që po më gjykojnë se mi pas 20 vjetë, për do këna shumë e rejnë njërës. Po, jo kështu nuk është shumë. Ndërsa kur është Kosova, është audienca pak ma e madhe dhe që tëre, mu i me thonë që në 2 orë, me make-up mu profesionale dhe veshje, ndërku nuk është normale emision të zakon shumë lynave të bojkecanet gajtë edhe. Njëherë më duket u patë përmend një lajmë diçka në media ndërkombëtare që të patë nga cmu, nëse zgaboj, një lojtar i Barcelonës. Po, është e vërtet. është e vërtet, nuk kom jap amër, përshka kështë e kom citu edhe në maherët që nuk është një diçka që për mu është krenari ose mburje, nuk e kom pas asë njëherë qëllimin me përfitu në amër apo në kurizën asë kujtë. Kom do është gjithmonë që njerës me më njoft për ato që une jap në profesionin tem, jo për sa në jashtë okay. Punës, edhe kjo ka që njëndër arsyet pëse nuk kom jap amra. Okej, okay, tash, unë kom mujtë me ju të regu njerëzve të ofër, po, kemi bo hajgare, po. Kjo është në regullë, po nuk kom pëlqen, do këtë as pak jo profesionale, as pak diçka për të mburë, përshka kështë në funditës atë futbolisat janë njerëz, edhe në funditës ka njerëz me karaktere të ndryshme, që këshyrë me përfitu në mënyra të ndryshme, kështu që pse dikush ndoshta është i famshëm, me ka pas fatin, për shkak se për mendimin tim fama dhe suksesi është edhe një pjesë e fatit, duhet më pas fat. Nuk e bën as në njëri më të mirë as më të keq. Kështu që për ato po çu she përjetove ti kur e pe lajmin që u bë kogja. Të jemi sinqert, unë e kom pas lajme edhe ma të rëndësishme se kjo, jem po lajmë në Serbi, në Bulgari, në Bosnje, në komplet media të Balkanit, ku jem komentu për pamje fizike, ka pas, po nuk i kom, nuk është që kanë lonë. Nëse okay. Kishin lonë, do shta mbresa ma të ndaja, isha mundu dhe ma shumë me i fry që ato, ose me kalu në qatë
në qatë drejtem, po së do mos tash, mas pandemis, kom marë pa ko për veti, kom reflektu qka është e rëndësishme për mu, qka nuk është, edhe së do mos pamja fizike, menoj që tek famnat në përgjithsi, ndoshta shpeshherë, pa më gjen keq që po e thom edhe në këtë mënyrë, po shpeshherë më kalon me u paragjyku të njerëz, për shkak se të kam pa si e bukur ose të kam pa provokative, dhe ndoshta imazhi i parë nuk i kalon më njerëz as me marr mundën me të njohë më shumë, ose me të lënë hapsinë që me tregu se çka të përnimet dënë dhe çka të mendon. Kështu që kom reflektu pak me veten, e kom pa që nuk po më konvenon, ose nuk është diçka që mu po më bën mirë, edhe për sa to pak kom pas nësha edhe një farë ndryshime në paracitje, në stil, edhe dusy shumë me thunë, lirë shumë që jëmë shumë ma e knajtë, shumë ma e ljumë tërë. Shumë ma e qitë. Po, pa dëshem. A ke pas raste tjera, Mandej, që nuk po thome të nga cmu, po me të shkryu pe i futbolistave kështë ndërkomtarë, po. Që pas që ati lojme? Po, së do mos lojme që tash është përhap në mediat ndërkomtare, më ka sil, shumë basketbolist, legendat futbolit, po, po thëmë, Ok, po, e kuptueshme. I ceke ma herët shëqrin. Sa je person i natës, kështu sa e dënë natën masina dhe në emision të natës? Sa je person që dele dhe ki qef pak me have fun, le themi, më dramjeve? T'jemi sinqertë, rrjetën e ngushtë, kom shumë vogël. Ma minimal nuk e di se ku mundet me shku. Jetën e natës, nuk e di, ndosha është vetë une personalisht, apo në përgjithësi, po i ndëgjoj njerëz tuan ku kohëve të fundit, që kemi mbrime një periud që ndosha nuk po e gjejmë u knatësin që kemi gjetë ma herët. Jo në zakonisht njerëz të njejtë, ftyrat të njejta, edhe nuk po mjapët mua, s'me dojnë. Nuk e di, a mosha, ndosha pjekuria, që i fjamë në ajtë në shpë, me kësyrë diçka, po kemi emisione, sa nësa dush, ose eventualisht me uthu. Udhimet pëlqejnë për shkak se t'japin hapsinë me njoftë edhe me u zhvillu, shë sene, i kupton sene t'ma mirë, kështu që me mundësi të parë, Elmira, aeroplanit. Ma shumë qetësina. Po. Sa je person i qetë, kështu? Sa po dokë në qetë. Shumë i qetë po dokë është, po? Jo, më person shumë i qetë, jem e sinqertë. Ndodhë, na i herë, ndoshta me u bo nervoz, po du të me konë një arsye shumë e madhe. Në punë mundë më bo pak ma shumë nervoz, bile e kom pas një herë një nxarje, nëse nuk a boj, ishë kampionati evropian, më mbeke ka 12 orë, dikun 7 orë në ditë me qenë live me misione, edhe ishtë ashtë 30 ditë në pytje, që tërë ka funde, po ashtë që anisi pak më alëshua dhe u lodha. Edhe ishëm të mbyllë njënën prej pjesëve të misionit, edhe të ashtë të do ashtë me falenderu në mësafërt, ishëm të i thonë fjallë të fundit, dhe po kësyrën e të ashtë me ndrejtë flokë. Edhe ndërko nuk e dipë se kamera, regjia jo në habetë, dhe më fokusojmë mund që ato sekonda, e kom dhomë njerë vetën shumë që ditë shumë kamerë, oke, kom majtë vetën një dhe sekundat e fundë dhe sa e mbylla emisionin me djenin time, dhe kom njësë me bërtit, hajnë ju normal, ku i keni sytë, edhe nuk e kom ditë që ndërko ka bimesht audio ka qenë të transmitu, edhe pse u mbyllë ajo pjesë emisionit, edhe ndërko mu i pëllonë me skedu telefonit, ishe e trend, s'po kërë normal. Ashtë, okej, ndodhë ka njerë me punë, bona shumë nervoz, po kështu në përgjithsi, jëmë shumë person i qenë. A ka ndodhë ma i kështë tjetër përvesti ti rasti me i te i kalu ato kufit e tua, dhe me thonë, me qitë prej vetës mu bo nervoz. Po thomë, në momentin që dikush nuk të reguhot profesional, së dhe mos në aspekt të punës, valla po, më pengon. Se për shambull, tash, që jemi qëtu në emision, jemi për shambull 10-15 vetë atu punu, edhe përshka këtë neglijenësës ose në shamë mos fokusit të një personit, është gjyna me shku domë puna jote, puna jame dhe puna shumë tjerve. Kështu që ata e kom tendencën që në pun nuk boj shumë tolerime, në cane tjera nuk është problem. Cane tjera jo majqi. Po, definitivisht. Po i këthina veç edhe një pytje sportit, edhe ma ndej po fillojmë me lojen, me lujt bashkë. Deri tash, cili me ndonë që ka qenë trajneri ma i mire dhe ma i duhure për kombëtarin e Kosovës? Ma i mire dhe ma i duhure. Qëka nëse thëmë që nuk besoj që nuk e kemi pas ende asë një të duhur. Vjen keq me thunë edhe pse trajneri para prakë që ka qenë për para trajneri gjire që kemi tane, nuk është se ka qenë i keq mu i me thunë, po
Qure, ta shë keme një trajner, që t'jeme sincert në gjitha bashkëpunimet që ka pas me skuadra, 80% prej skuadrave vëse e kanë largu, do më thonë nuk kanë mbri asë me përfundu kontratën që e kanë. Eksperiencë më atë mua dhe kanë Afrikë, në qofë se ngrejmë një paralele mes futbolit në Afrikë dhe futbolit që na luim nuk është në qato elemente. Kështu që pavarësisht që u mundu me sjellë diçka për më mirë, më vjen keq, po veç thjesht kemi dështu edhe po më vjen gjuna për shkak që e kemi, kemi pas një shansë së artë kësa herë me u kualifiku, sepse kemi një grup që na favorizon, jemi me njëherë mas Zvicrës, okej, okay, Izraeli dhe Rumania janë shumë, shumë të fort, po me futbolista që na kemi edhe me një organizim matë mirë, besoj që këshim që e matë mirë se Izraeli dhe Rumania, e, kështu që po më vjen gjuna pëse po i djegim një shansë, ka që mirë që nuk muj me ditë që na vjen prapë. Ka qenë që është e fati, edhe me humë për një trajner që... Edhe më irriton fakti se shonë në intervjisa është person që nuk më pëlqen. Është shumë i ftohtë, është... Jo, përveç se i ftohtë, është e ka një dozë të ignorancës, që një kolegojme e pyta, dhe të amendoam për dorheqët, atë unë e këmë artu me punu, edhe nuk më shkom mendje të dorheqja. Pavarësisht që nuk po jap rezultat, arritëm me barazu me një skuadër që i ka shënu në ngola në histori, edhe njona prej ty në i është shënu Kosovës, të më thonë katastrofë, a i prapë se prapë thotë që jo, pëso në këmë arme përnu normal, a i është në tuja se pensionis, edhe një kontrat prej 300.000 euro vlerë, që të kujti kishë konvenon. Normalisht këtë dhe i konvenon. Urojmë që në një të ardhme. Urojmë të ketë një shkarkim. Me një, në avja një trajner i denjë, që atëherë, kom e thonë. I duhur, ja. Falim deri të Elmirë, na po qohëm bashkë dhe po okay. Luina lojën. Nuk të merë shumë po, loja është e letë, është kalzu ma herë të zamë shumë. Dhe me thonë, i kena numrat prej nishi dheri të teqe, të gjime cilë cili numër bjan, pytja okay. Pasan. Pytja pasan, hajë. Ve që herën tjetër e cilë pak, ma shumë. O, teqe, gjithë teqe, po qëllon i pare. Ajde. Kënga moderatore shqiptare në sport nuk ke raportet të mira? Me kënga moderatore shqiptare në sport, t'jemi sinqert, nuk kam kështo bif ose probleme me kërkon. Mundet me që një pjesë që ndosha nuk kam kontakt, nuk më karo me i taku, po me gjithajt, ka dhe shumë moderatore që kom taku, të stashën kampionat e evropian, se për një me pak më angazhime dhe nuk po t'japët mundësia ose koha me shku me i taku, ose me shku në për studio, pavarësisht ftesave të shumë të që mbonë dhe i falenderoj, po ka njëherë është e kuptushme, nuk të premton koha. Kontakt me ato që kom, i kom tepër të mira, kështu që edhe me nëzës pres me i taku, edhe për një mën bot qefi që kemi femra në sport. Edhe shash është bo shumë bukur që poshojmë shumë a shumë femra që jënë inkuadru në sport. Oshtë e vërtet, edhe pse jo, për një mën mendoj që e ka një hjeshi, edhe sport është pak i vrajsh në disa momente, ndësha vyjmë pak një butësi e femnës që me i zbut situatat. Hajde, po e silim edhe njerë. Hajde. Ma shumë. Okej, okay, 4 shem. Po i vjen afet me ju këthy temës, po atë kanë gatë smunë dhe njëherë, ndë një lojtar shqiptar, gjatë kohës që po mirësh me sport. Po. Emra si gjithmonë nuk po shfaqim, a? Okej. Okay. Për që është një korekcije. Më shka këtu probleme. Okej, okay, hajde, po e silim dhe njëherë. Okej. Okay. Sa i kamere. A bo bëhatë. 7. Ata ka marë akoma dikush zemrën? Besoj që momentin që do arjen të ma marën, do e bëj publike, kështu super diri sa s'ka kur gjo. S'ka kur gjo, zemrën e ko halo Elmira. Se ka marë kërkur. Kështu me tregu drejt jam pak një person që i balancoj sanet pak fështirë është. Përshkak që nuk jam prej aty në njerëzve që punon veç me emocion ose veç me zemër, që të mune kom edhe trunin me veti, kështu që për diri sa më duhet për veti, më fajl. Falim diri që që është të knasë. Po të ndjej plëtsisht. Ajde të fundit herë, po e silim. Ajde. Jo të që në këna bo edhe njerë. Një
ishe. Okej. A e ke blog dikon në rrjetet sociale nga sporti, sportista ose moderator, gazetar? Jo. Blog nuk shumë frita me dhënë t'i këzit të ndrejta, jo, okay. Blog nuk kam, vëtë është një element pak që sharak për vendimin tëmë. Jo në pjesë e futbolistave që zakonisht masi të rahatohen që e përdorin termin shqiptarë, që shështë kam bohëm follow edhe ti e më falj. Unë nuk më pas asë në kontakt jashtë a profesionalizmet adin. Edhe ta ne kom kuptu që krejtve që shto. Më vjen interesant që zakonisht vjen prej pjesës, jenë vetë që ta bojnë follow edhe jenë vetë ata që ta bojnë unfollow kur martu. Ajde, shnoj shme rëndësien ratu. Po, po, urime. Faleminderit shumë, ke shumë knaci, unë nuk noha që për veti, uroj që ti ke kalu bukur më njëve. Padyshim një atmosferë shumë e mire dhe me shumë knaci. Faleminderit shumë. Atëherë të dashur shikues, po vazhdojmë me këtë energji të mirë bashkë me Bendin dhe Frontinën. Sa më të mirë, gjithashtu dhe një javë të jetë më të mirë. Me shumë dashuri, natën e mirë, takohemi përsëri të premten.